Hapja e kësaj dege apo mundësia që Raç do t'i krijojë atyre fëmijëve do të jetë një lloj lehtësie për mësuesit e tjerë, sepse ka fëmijë të komunitetit të rom, të cilët e kanë të vështirë të shprehen në gjuhën shqipe. Dhe Raç aty ndoshta do të jetë edhe një lloj lehtësuesi për të komunikuar fëmijët me mësuesit e lëndëve tjera. Dhe kjo është një gjë pozitive që po ndodh. Por problemi që unë sërish ngre është qëndrueshmëria. Sepse unë nuk e di me sa, a do tjetë punonjës me kotë plot, pra me normë të plot, apo do tjetë punonjës që kanë zgjedhur thjesht një zgjidhje momentale për, edhe për të mbyllur ndoshta ndonjë raport të ndërkombëtar që ja e bëm dhe këtë gjë. E kuptoj. Si është pra më shumë thua që tjetë për... E kuptoj. Tjetë një loj... Një loj do t'hedhësh fjallën show? Check. Edhe një loj hedhje hiri syve okay. të ndërkombëtarve që në... Sepse edhe dega e hapur në Universitetin e Aleksandër Gjuvani. Sot nuk ekziston më. Mm-hmm. A, nuk ekziston se nuk ka kërkesë? Sepse nuk ka kërkesë. Është e hapur, por nuk ka kërkesë. Nuk ka kërkesë. Pra, do të thotë që studenti që të regjistrohet të gjuhë... Që edhe fizika është e hapur, por nuk ka kërkesë. Pa dyshim, por... Tani, edhe ne duhet ta mirëkuptojmë që ka edhe një lloj... Ka edhe një lloj trendi, ka edhe, do me thënë, edukimi apo arsimimi është edhe një lloj trendi. Jo që gjithë, që se deri dje gjithë donin jurista edhe ekonomista, sot i kemi IT. Jam dakor, por që ndodhë për promovimin e kësaj dege? A kemi në sot të një promovim të mirë të kësaj dege? Një politik të mirë që këta student të joshën të shkojnë dhe të studion këtë gjuhë që më paset këtë mundësi, sot ka rënë në disa qytete kryesore të Shqipërisë. Nëse ne do të kishim mësues të cilët do të jenë të gatshëm dhe do të jepet një lloj mbështetje nga Ministria e Arsimit, do të shohim që studentët do të shkojnë dhe të regjistrohen. Në cilat